Nënë Tereza. Zbardhen detajet të reja lidhur me videoskandalin në publikuar një ditë më parë, ku protagonisti ishin dy të rinjtë që ngacmonin një vajzë seksualisht, e cila ishte pa ndjenjë në ambientet e QSUT-s, ndërsa një i tretë i shihte. Policia bën me dije se videoskandali është realizuar në ambientet e urgjencës së sëmundjeve të brendshme në Qendrën Spitalore Universitare Nënë Tereza, ndërsa njofton arrestimin e njëri prej autorëve, i cili ngacmonte seksualisht të rinjtë. Në prangat e policisë ka rënë Evaris Pasha, 24 vjeç, nga Tepelena, i cili vazhdonte studimet për infermeri. Arrestimi i tij është kryer pas urdhit të lëshuar nga prokuroria, vetëm 24 orë pas nisjes së hetimeve. Mësohet se 24 vjeçari Pasha, një person me precedent të mëparshëm penal, i dënuar në vitin 2009 për trafik droge. Burime për televizionin A1 Report bën të ditur se 24 vjeçari është shoqëruar në drejtorinë e policisë së Tiranës, ku nga marrja e tij në pyetje ka rrëfyer dhe persona të tjerë të përfshirë në ngacmimin seksual të vajzës. Sipas burimeve policore, personat e përfshirë në këtë skandal nuk janë grupi strukturuar, por ata janë bashkuar në urgjencë në rrethana të ndryshme. I arrestuar Evaris Pasha, student i infermerisë, rrinte shpesh në ambientet e QSUT-s, ndërsa personi tjetër që po shikoni në pamje mësohet se punon në një agjenci funerale dhe është paraqitur në urgjencë për të interesuar për ndonjë klient që mund të kishte ndërruar jetë. Dhe teksa ka parë të rinjtë që ngacmonin vajzën, është bërë pjesë e tyre. Policia bën me dije se 24 vjeçari i arrestuar ka dhënë emrat e dy të tjerëve, të cilët besohet se ndodhen në Tiranë, por ende nuk janë gjetur nga policia. Një person tjetër është shoqëruar në ambientet e djeshme në polici, por ai është lënë i lirë pasi nuk kishte lidhje me ngjarjen. Siç duket edhe në video, djem gjendet në një dhomë të QSUT-s, ku në shtrat ndodhet një paciente, ndërsa ta abuzojnë me të, duke i zbuluar pjesët intime dhe duke i prekur ato. Nga hetimet e policisë dyshohet se video është xhiruar nga të rinjtë në shkurt të vitit 2014. Gjithashtu bëhet e ditur se për policinë nuk ka qenë lehtë identifikimi i të rive nga video publikuar prej tyre, por në ndihmë ka ardhur edhe kamerat e sigurisë të qendrës spitalore në kryeqytet.